gjithatë deputat gjosh Sali Berishën për ditë, për ditë flet për humbje. Nuk fitohet me Edi Ramën. Nuk fitohet me Edi Ramën. Këto zgjedhje do vijnë, duket sikur e keni parashkruar se çfarë do ndodhi në maj. Shiko, i vë theksin rëndësisë një procesi free and fair, pra të ndershëm dhe të lirë zgjedhor, ku mos preket vota. Tash Edi Rama në ka një gjë që ka bërë këto 11 vjet, ka treguar që vjen zgjedhjet. Këto tash i do të çojë raport jo së Beodirit. E thonë gjithë ndërkombëtarët e shqetësuar për Shqipërinë. Dakor. E gjithë dhe pastaj marrin rrugën dhe ikën shtëpia. Strategjia dur kjo pastaj. Edhe harrohet Shqipëria. Mbaron mandatin 3 vjeçar këtu edhe ku do të kjo pjesa politike po vetëm dy fjali, sa si e kuptoj unë. Tashmë nuk ka shqiptar dhe të huaj pavarësisht se si pozicionohen që nuk e kanë kuptuar që investimin për shkatrimin e opozitës e ka bërë vetë Edi Rama dhe kjo flet qartë azi tek çështja me Gonigal edhe te rublat. Pra në të dy rastet, investimin e ka bërë Rama për të shkatruar opozitën. Ishin të fuqishëm, me 30.000 vota diferencë. Pikëri, dhe, të lutëm, dhe ndërko, ka pozicionuar në luft dy pjesët e partisë demokratike për të akuzuar njëra tjetër. Ndërko që ka dalë hapur çështja me Gonigal edhe çështja rublave që është investuar nga tjetër kush. Qëfar po banë Rama sot tani, që realisht duhet me patur vëmendje. Çfarë? Ai po qesa është politikan që duhet jetë në rregull dhe në mend, duhet të shkojë në një dorëzim gradual të pushtetit për shkak sepse ai e ka pamundur. Ku dorëzon gjë Edi Rama? Të lutem, si them unë, mendimin, sepse është kalbur pushteti, ai nuk e mban dot. Ati çdo ditë i dalin skandale ministrash sepse është vetë me kokë bashkë me Engjëll Agaçi. Kush ka ngrënë brapa shpinës sot ai le të shkojnë para drejtësisë? Po nuk bën dardhat gjithkund thuj, bën vetëm kryeministri. Dardat rritën në kryeministri, nuk bëhen dardat gjithkund. Pra bëhen aty dhe hahen aty. Tani, Rama ka morë një iniciativë. Çfarë? Që opozita duhet të jetë shumë e përgatitur. Për çfarë e ke fjalë? Rama nuk do me ditë mos se çfarë bën në Shqipëri. Rama është i investuar totalisht me para, ka mbledhur dhe fonde dhe i ka dërguar në për vendet me këto charter privat që porrukton. Dhe ai kërkon të përpunojë gjithë emigracionin. Me qëllim që ti thot nesër opozitës, ju nuk ju duan as këta që i përzura unë. Po, as këta që i përzura unë. Patronazhimit dhe për diasporën. Me rjetin e patronazhimit po e bind diasporën, që të votojnë Ramën, që nesër ti thot opozitës, edhe këta që i kam përzanë unë 12 vjetë, edhe këto më votojnë mua. Si po i bind, nuk e i rafë? A ta mbaroj, po. Si po i bind, nuk e i rafë? A ta mbaroj, po. A ta mbaroj, nuk e i rafë? Tani, tani. Dëgjoj me vëmëndje, kështë që po të shëmësiu, se dëgjoj me shumë vëmëndje, po. Unë bram kam ndjekur një deputet të Partisë Socialiste, po që është liberal. Ku e ndoqe? Që është rritur në Angli. Po, dakord. Dhe ka jetuar në Angli, dhe a i tha kështu tha, unë jam mëse i bindur së gjysma e salës, që ishin në takim me Edi Ramën, nuk ishin socialist. Tha dhe pritej që ata t'i bëjnë pyetje. Problemi që ndronë që kur protestuan 5, Rama që të mos u kthente të pyetje, përgjigje këtyre 500 tjerëve që ishin demokratëve që dhe vinin në pozitat vështira, përdori gardistat që është qërën e Ramën, i rrëmë ato 5 që ajit të mban fjalimin, të shanë opozitën dhe tiki, thot s'pas kja s'pytje, tha. Për nuk i priti fare që të bëjnë. Ku e kishe këshillën për opozitën ti me qënë se drejtove e Belindit për këtë nisëm të Ramës për diasporë? Unë kam mendimin që paralelisht me protestat dhe mosbindjet civile, duhet një organizim në embrion të qelizave të Partisë Demokratike, në bazë dhe në diasporë. Pra atë që po banë Rama me patronazhimin, patronazhistët në thojnë za të PD-s, ti thonë patronazhistit të PS-s, turp të dvi se edhe mu dhe ty nga ka përzanë Rama. Pra ta bindin njëri tjetrin, për të bërë një front opozitar, sepse... Binde patronazhistët... Të lutëm, shiko, pensionistët... Jemi patronazhistët në e... Dali shëmësise... Po, unë të shëmë tojza... Nuk punë dhe patronazhistët... Ela, ka mundësi... Ta mbaroj, shiko... Ka një gjë shumë interesante... Sot aktualisht... Të gjithë prej nesh kemi lidhje... Dikush më shumë e dikush më pakën me diasporën, sidomos me Anglinë... Me Amerikën ka gjithë kush... Anglia kryesisht... 78% janë verior. E din që a thonë ata? Po t'i pysish, për shumull, nëman, pse nuk e rëzoni Edi Ramën? Këte e pysim po, dhe pysin edhe këtu në Shqipëri, po. Nëse, edhe një herë, do t'lihet në rënjët lirë
populli dhe diaspora pa? Që ti mashtroj Edi Rama, pensionistët nuk kanë të drejtë më me kërku rritje pensionesh. Do të mjaftohen me atë shtesën e gjysma gjelit. Pra nëse ndodhë... Sepse, kur një njëri të rren një herë, dy herë, tre herë, katër herë... Tu është përgjësia popullit të tani. Tu është përgjësia e pensionistave dhe diasporës. Duhet por, i bindi ana tjetër, por ka dhe i problem. Ata pensionistave dhe diasporës. Unë kam një informacion shumë të keqë. Qfar? Po evidentohen në përmjet patronazhistëve që diaspora kë voton, në mënyrë që kur të aplikoj, shem si prenqi, që është i ekspozuar që do votoj opozitën, pa? Të mos ja qenë fletën e votimit. Mos ja qenë fare. Tja qenë vetëm atyre që janë të bindur për të votuar PS. Dakor, këtu opozita duhet marrë masa tani për këtë, jo, se që Rama jo, ka sfidë. Unë ndaj thash që denoncimin opozita duhet ta bëjnë Komision Qendror të Zgjedhjeve. Okej, okay, me letra. Dhe në SPAK për gjithë drejtuesit e pushtetit. Ministri Ramës, që sot ke Celibashe. Ke ish ministri Ramës? Pa kemi pas dhe ne.